SPAK mbyll hetimet dhe dërgon në gjykat dosjen për koncesionin e sterilizimit në përfundim. Prokuroria e posaçme ka marrë të pandehur 9 ish zyrtar dhe biznesmen, mes të cilëve edhe ish ministrin e shëndetësisë Ilir Beqa. Një rrugë e re e trafikut të drogës është zbuluar nga policia e Tiranës, bëhet fjalë për dërgesa nga Shtetet e Bashkuara drejt Shqipërisë të një lloji kanabisi, i cili është më cilësor dhe më i kushtueshëm. Vetëm këtë vit janë zbuluar 4 raste. Kërkesa për punëtorë që kanë një zanat vijon të rritet në tregun shqiptar, sipas ekspertëve të punësimit, ndërtimi ka nevojë për murator, elektricist dhe hidraulik, ndërsa sektori i turizmit kërkon më shumë kamarier dhe banakier. E përditshmja zviceriane Tages Anzeiger i kushton një artikull të veçantë transformimit të Tiranës vitet e fundit. E habitur autori i artikullit rrëfen se ka rënë dashuri me kryeqytetin shqiptar që sipas saj është bërë seksi në mënyrë unike. Në mesazhin e tij në vigjilje të Pashkës Katolike, krye i peshk Vjarian Dodaj kërkoi të bëhet më shumë kujdes për të krijuar shpresë për rinin. Ai apeloi që të mos lejohet që inteligjenca artificiale të krijojë tekno-njeriu. Federata Italiane e Futbollit merr një vendim historik që mund të ndryshojë rrjedhën e futbollit shqiptar. Duke nisur nga sezoni i ardhshëm, lojtarët me pasaportë shqiptare nuk do të konsiderohen më si të huaj, por si lojtar vendas. Në orën 2 të natës së sotme, akrepat do të lëvizin 60 minuta para, rikthehet kështu ora verore, gjatë së cilës në mëngjes do duhet flem një orë më pak. Ndryshimi i orës bëhet me qëllim shfrytëzimin në maksimum të dritës natyrale. Shikues të televizionit Klan, ju përshëndes, këto janë lajmet e orës 19:30, do të njihemi bashkë me zhvillimet më kryesore të deritanishme. SPAK ka mbyllur hetimet dhe ka dërguar në gjykat dosjen për koncesionin e sterilizimit. Në përfundim, prokuroria e posaçme ka marrë të pandehur 9 ish zyrtar dhe biznesmen, mes të cilëve edhe ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqa, i cili akuzohet për shpërdorim detyre. Prokuroria e posaçme ka mbyllur hetimet për dosjen e koncesionit të sterilizimit dhe ka dërguar në gjykat dosjen ndaj 9 personave të vënë në akuzë. Mes tyre është dhe ish ministri i shëndetësisë Ilir Beqaj. Dhe këtë fundit prokuroria ka ngritur veprën penale të shpërdorimit të detyrës lidhur me procedurat e dhënies së koncesionit me vlerë 100 milion euro në vitin 2015. Mbi këto dyshime më herët për ish ministrin Beqa është caktuar dhe masa e sigurimit detyrim paraqitje. Nga hetimet ka rezultuar se ish ministri nuk ka evituar konfliktin e interesit me biznesmenin Ilir Rapaj, fituesin e koncesionit me vlerë 100 milion euro, dhe nuk ka kërkuar studim të detajuar për nevojat e sterilizimit në mënyrë që të zgjidhet një variant më pak të kushtueshëm. Në këto kushte, SPAK ka vënë akuzë dhe Ilir Rapajn, në cilësinë aksioneri të kompanisë dhe ish zëvendës ministrin e shëndetësisë në atë kohë, Flodian Riepaj, të cilët prej gushtit 2023 ndodhen në burg. Sipas prokurorisë së posaçme, ato kanë konsumuar veprat penale të falsifikimit të dokumentave, mashtrimit dhe shpërdorimit të detyrës. Ndërkohë, sa i takon 6 ish zyrtarëve dhe anëtarëve të komisionit të ofertave, ata janë në masën e sigurimit detyrim paraqitje, pasi SPAK i akuzon për falsifikim dokumentash në procedurën e dhënies së koncesionit në 2015-ën. Gjykata e posaçme la në fuqi masat ndaj 9 zyrtarëve dhe ish zyrtarëve të Bashkisë së Tiranës të vënë në akuzë për korrupsion dhe përshkelje të barazisë në tendera. Nga hetimet e kryera, SPAK ka dyshime se Redi Molla dhe Mariglen Qato përmes kompanisë 5D Konstruksion, të cilën sipas prokurorisë ata e zotronin në mënyrë të fshehur, kanë përfituar tendera nga Bashkia Tiranë. Sipas SPAK, për të vënë në jetë këtë skemë, ata janë ndihmuar edhe nga ish drejtori i punëve publike, Taulant Tushe, për të cilin gjykata caktoi një mas të dytë sigurie. Një rrugë e re e trafikut të drogës është zbuluar nga policia e Tiranës, bëhet fjalë për dërgesa nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës drejt Shqipërisë të një lloji kanabisi i cili është më cilësor dhe më i kushtueshëm.
4 raste të tentativës së trafikimit të kanabisit me post nga shtetet e bashkuara të Amerikës në Shqipëri janë kapur në 3 muajt e parë të 2024-s. Ka policia e Tiranës ku në pranga kanë rënë 6 persona dhe janë sekuestruar rreth 10 kg drogë. Kjo metodë e përdorur sipas shefit të krimit organizuar në policinë e Tiranës, Arber Zemani, po kthehet në një rrugë të re të trafikut të kanabisit nga SBA-ja. Drogë kjo e një cilësie teje të lartë. Për goditjen e kësaj linje, policia ka vënë në dieni dhe autoritetet amerikane me qëllim identifikimin e personave që nisin kanabisin nga SBA-ja. Janë në rrugë të reja të cilat po ndiqen nga trafikantët e lëndëve narkotike për të sillë këtë lloj kanabisi në Shqipëri. Lëndë narkotike e cila ka një përqindje THC-je shumë të lartë, që do të thotë që është më e fortë se kanabisi i zakonshëm. Dhe ka dhe një vlerë shumë herë më të lartë, pothuajse 10 fish për zonën 50 euro. Të arrestuarit e këtyre tentativave janë persona nga mosha 20 deri në 30 vjeç me precedent të mëparshëm kriminal. Kjo e shkuar e tyre, sipas policisë, mund t'i ketë ndihmuar në krimin e njojave me persona që jetojnë në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, me qëllim realizimin e trafikut të kanabisit përmes postës. Pjesa më e madhe e tyre kanë qenë persona të cilët kanë pasur precedent kriminal, po në këtë fushë, në drejtim të trafikimit ose shpërndarjes së lëndëve narkotike. Një pjesë e tyre madje edhe jashtë vendit, edhe në Britaninë e Madhe, kanë qenë të dënuar po për këtë aktivitet, për kultivimin në ambiente të mbyllura edhe shitjen e lëndëve narkotike. Rasti më i fundit i tentativës së trafikimit të kanabisit me post nga SBA-ja ishte para ditën e së premtes, kur policia e Tiranës kapi 3.2 kg kanabis, për të cilën në pranga ran 2 të rinj. Kërkesa për punëtor që kanë një zanat vijon të rritet në tregun shqiptar. Sipas ekspertëve të punësimit, sektorët që kërkojnë më së shumti punëtor të kualifikuar janë ndërtimi dhe turizmi. Tregu i punës po kërkon gjithmonë më shumë zanatçinj. Mungesat më të mëdha vërehen në sektorin e ndërtimit të shërbimeve dhe hotelerit turizmit. Është shumë vështirë të gjesh muratorë, elektricist, hidraulik, suvatues, punime dekorative gipsi, lyrje, kamarier, banakier. Sipas ekspertëve, kërkesa për fuqi punëtore ka bërë që edhe pagat të rriten ndjeshëm. Pas pandemisë deri më sot janë rritur pothuajse 2 fishi. Një hidraulik mund të marrë 150.000 deri në 200.000 lekë tre janë muaj. Nëse deri para disa vitesh një shtrues pllakash merrte 500 lekë për metër katror, sot një shtrues pllakave merr nga 1200 lekë deri 1700 lekë për metër katror. Edhe pse me vështirësi së fundmi gjeta pohonse të rinj po afrohen drejt zanatit. Këto vitet e fundit, të them të drejtën, ka interes. Pavarësisht se ne si shoqëri jemi shoqëri dembele, që ne mendojmë si e si të pasurohemi shpejt. Vetëm në Agjencinë Kombëtare të Punësimit aktualisht ka rreth 5600 vende të lira pune dhe vetëm 30% e tyre kërkojnë arsim të lartë universitar. Emiliano Lule, drejtori i Institutit të Nxënësve që nuk shohin, ishte i ftuar i radhës i podcastit të kryeministrit Edi Rama. Ai rrëfeu sfidat që i janë dashur të kaloj pas humbjes së shikimit në moshën 15 vjeçare. Nuk lindi i verbër, por një gabim njerëzor gjatë një operacioni në Moskë i hoqi kretësisht shikimin, i cili ishte dëmtuar më parë nga shpërthimi i detonatori gjatë vitit 97. Emiliano Lule, aktualisht drejtuesi i Institutit të Nxënësve që nuk shikojnë, tregon në podcastin e Edi Ramës historinë e dhimbshme të verbimit, por që është njëkohësisht dhe një histori frymëzuese se si mund të vazhdosh të ecësh përpara në errësirën ku je destinuar të jetosh deri në fund të jetës. Futem në operacion me 100% dhe kur dal nga operacioni nuk shih asgjë. Por edhe kjo pik, po thuaj se prek fundin, të jep në një moment një forcë të madhe dhe sërish ja del. Po, a ka ndryshim ditët nga netët për një njeri që nuk shikon? Të zhvillohen kaq shumë shqisat e tjera, sa që kjo teoria e famshme e kompensimit të shqisave, të ndihmon që të mbijetosh dhe të ndosh mekanizmat e tjerë. Përveç shkollimit, ku shkëlqeu si student ekselent në fakultetin elektronik dhe më pas psikologji, por dhe në doktoraturën e mbrojtur në Londër dhe një sër trajnimesh në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Emiliano po shkëlqen dhe si drejtues. Ai është në përfundim e sipër të një biblioteke të madhe vokale për njerëzit që nuk shikojnë. Personat popullor, të njohur, të famshëm, emocionuese se si kanë gjetur kohën të vinë dhe të dhurojnë zërin e tyre. Po pse s'u ke ftuar në herët? Sot është momenti. Sot është momenti. Po ja do të bëjmë një break bashkë, pa tjetër, me shumë kënaqësi. Dhe fundit, dashuria. Dashuria është e verbër. Tu e mbyllim.
Forcat shqiptare të kërkim shpëtimit, policia e shtetit dhe helikopteri emergjencave civile sot u angazhuan në ndihmë të një grupi alpinistësh kroat, të cilët kishin hyrë nga territori i Malit të Zi në majën e Ezercës. Alarmi u dha pasi një 43 vjeçare antare e këtij grupi ishte rrëzuar në një terren thepisur duke humbur jetën. Ministri i Brendshëm Tauland Balla njoftoi se trupi i Pajet u transportua drejt morgut, ndërsa janë shpëtuar edhe 7 turistët e tjerë të grupit. Një aksident i rënd ndodhi paraditën e sotme në rrugën e kombit në afërsitë të Milotit. Në aksidentin ku u përfshin dy automjete u plagosën 5 persona nga Kosova, 2 prej të cilve janë në moshë të mitur. Ata u dërguan për ndihmë mjekësore në spitalin e traumës në kryeqytet ku janë jashtë rrezikut për jetën. Nga aksidenti rruga e kombit u bllokua për pak minuta duke krijuar radhë të gjata automjetesh. Muaj i shkurt i këtij viti ka shënuar një rekord negativ për sa i përket aksidenteve rrugore. Sipas Instatit, muajin e shkuar aksidentet u rritën me 23%, dhe shifra më lartë për të njëjtën periudhë përgjatë 5 viteve të fundit. Shkurti i këtij viti është mbyllur me numrin më të lartë aksidenteve rrugore të ndodhura në po të njëjtin muaj në 5 vitet e fundit. Sipas Institutit të Statistikave, në shkurt janë regjistruar 108 aksidente, duke njohur kështu një rritje me 23% në krahasim me vjet. Përpasoi edhe numri i viktimave është më i lartë i 5 viteve të fundit, duke lënë pas 149 të vrarë dhe të plagosur. Për shkurtin, në 80% të rasteve shkak për aksidentet është bërë sjellja e shoferëve. Shumica e tyre janë kryer nga grup mosha 45 deri në 59 vjeç. Përpasoi ky 2 mujor i parë 2024-s rezulton më i përgjakuri, të paktën prej vitit 2017. Ministri i Brendshëm Tauland Balla ka komentuar sot shigjetimet e opozitës për antarësimet në Partinë Socialiste. Balla tha se kundërshtarët politik do ta marrin përgjigjen në zgjedhjet e radhës. Fushata antarësimeve të reja në Partinë Socialiste, ku deri në qershor objektivi është shtimi i radhëve me 20.000 antarë të rinj, nuk shihet si një zhvillim real nga kundërshtarët e tyre. Ilir Meta, me ironi, madje e ka krahasuar me fushatën e mbjelljes së 1.000.000 pemëve nga kryebashkiaku Erjon Veliaj. Por socialistët duken të pandikuar nga aromuzet e opozitarve dhe Tauland Balla madje i kujton humbjet që ai ka pësuar përballë socialistëve dhe premton që të njëjtën shije do t'i mundësojë Ilir Metës ta provojë edhe në zgjedhjet e ardhshme. Kjo është kohë e dur për të përgatitur për zgjedhjet e ardhshme parlamentare, në cilat edhe këtij personit në fjalë që ju përmendni do t'i japim përgjigjen siç ja kemi dhënë gjithmonë. Ministri Brendshëm, që këtë fundjavë ishte në zonën e tij elektorale në Fier, u pyet dhe për deklaratat e politikanëve grek lidhur me rastin Beleri. Është një keqardhje e madhe politizimi deri në këtë nivel i një procesi gjyqësor dhe ju e dini fare mirë. Kjo është unë shënoj një mbi popullim të plazheve në të gjithë vendin, nga Durrësi në Vlorë kanë qenë të shumtë ata që shijuan motin e ngrohtë dhe rrezet e diellit. Ndjekim në vim vëzhgimin e bërë. Temperaturat e ngrohta dhe moti i thjellët kanë bërë që kryeqyteti të mbetet bosh dhe qytetarët i drejtohen qyteteve bregdetare. Pas një muaj me kohë të paqëndrueshme, pjesa më e madhe ka zgjedhur të shfrytëzojë rrezet e diellit e ku më mirë se në plazh. Durrësi mbetet një nga destinacionet që është frekuentuar masivisht. Plazh i mirë, edhe në behar, edhe në dimër, mirë. Kemi dalë shëtitje, shumë bukur. Dielli shkëlqen, pak freski. Durrës is beautiful. Jam nga Çekia, Durrësi është i bukur, më pëlqen. Edhe në Vlorë pamja është e njëjtë, ku veç banorëve të qytetit, ata që kanë bërë këtë zgjedhje janë edhe turistë, por ka edhe nga ata të tjerë që kanë guxuar të futen edhe në ujë. Edhe java që vjen parashikon të sjellë një motë të ngrohtë dhe të qëndrueshëm për të gjithë ata që kanë planifikuar të udhëtojnë. E përditshmja zviceriane Tages Anzeiger i ka kushtuar një artikull të veçantë transformimit të kryeqytetit viteve fundit. Autoria e artikullit rrëfen se ka rënë në dashuri me Tiranën që si pasaj është bërë seksi në mënyrë unike.
Transformimi me ritme të shpejta i Tiranës ka habitur drejtuese në seksionit të udhëtimeve të një prej të përditshmeve më të mëdha zviceriane në gjuhën gjermane, Tages Anzeiger. Ndaj dhe Paulina Szczesniak, e diplomuar për histori arti, pasi bëri një udhëtim në të, i kushtoi një artikull të gjatë ku shpreh vlerësimet më të larta. Pas dekadash të tëra ndërtimesh me arkitekturë të ngurtë dhe me kënde gjatë periudhës së diktaturës, Tirana tashmë ka marrë një pamje krejt tjetër që bëri që ajo dhe ekipi që e shoqëronte në udhëtim të binte në dashuri. Dhe kjo për faktin se siç shkruan që në kryet artikullit, Tirana është bërë seksi në mënyrë unike, plot me ide dhe ku gjithashtu gatuhet mirë. Dikur diktatori krenoi vetëm me Hotel Tiranën si ndërtesën më të lartë të kryeqytetit, ndërsa sot sheshi qendror, ashtu si gjithë kryeqyteti, është një kantier ndërtimi. Shumë katë shiterinj sipas saj kanë dhënë qendrës një pamje jo konvencionale dhe lozonjare, duke veçuar një ndërtesë me ngjyrari, një tjetër me formën e kokës së heroit kombëtar dhe atë me hartën e Shqipërisë. Në sy gazetare zviceriane i ka rënë edhe piramida e shndëruar sot në një qendër të gjallë plot art ku mësohet për teknologjinë e informacionit, nga një vend i zymt i ngritur për të përkujtuar diktatorin e vdekur. Besimtarët katolik kremtojnë nesër festën e Pashkës, që është edhe ringjallja e Krishtit, festës i parapriu së të shtun edhe ceremonia e bekimit të ushqimit. Gëzuar Pashkë. Në mesazhin e tij tradicional në vigjilje të Pashkës, kryepeshk Arjan Doda e vuri theksin te krijimi një shpresë për të rinjt, për të cilën kërkoi angazhimin e të gjitha strukturave shtetërore dhe sociale. Jemi të thirrur të vihemi në shërbim të një horizonti më me shpresë për të rinjt. Doda ju ndal edhe tek zhvillimi i teknologjisë dhe inteligjencës artificiale, për të cilën tha se nuk duhet lejuar që të krijojë teknonjeriun. Sa e domosdoshme është të vigjilojmë që inteligjenca artificiale dhe rrjetet sociale, portalet e ndryshme, të mos bëhen instrumente që baltosin apo kushtëzojnë lirinë, dinitetin dhe mirësinë e njerëzve, duke krijuar përçarje, e kështu institucionet përkatëse të vendosin rregulla të përshtatshme që i vënë ato në shërbim të së mirës së përbashkët. Pashkët katolike kulmojnë në mesnatë. Këtë të shtunë kryhet edhe riti bekimit të ushqimit në Katedralen Katolike të Tiranës, por edhe atë të Lezhës e Shkodrës. Një mesazh i shpresë që na ndihmon ta lexojmë të tashmen me sytë e fesë dhe që na largon nga frika për të ardhmen. Një mesazh përcolli edhe Dom Ernest Simoni, kardinali shqiptar nga Vatikani. Papa Francesku mungoi në ritualin e të premtes së fundit para Pashkës në Koloseun e Romës. Selia e Shenjtë tha se Papa donte të ruante shëndetin për qenë në krye të meshës së mesnatës së sotme të Pashkës. Për të dytin vit radhazi, Papa Francesku nuk ishte në krye të ritualit të së premtes së madhe. Ati Shenjtë nuk mori pjesë natën e të premtes së fundit para Pashës Katolike në ritualin e udhës së kryqit që u zhvillua në Koloseun e Romës mes mira besimtarve pjesëmarrës. Pane nostrum quotidianum da nobis hodie. Selia e Shenjtë përmes një deklarate tha se Papa 87 vjeçar mungoi për të ruajtur shëndetin, për të qenë në gjendje të drejtojë meshën e mesnatës mes të shtunës dhe të dielës dhe për të shpallur mesazhin tradicional Urbi et Orbi mes ditën e Pashkës. Edhe vitin e kaluar, Papa Francesku nuk ishte i pranishëm gjatë të njëjtit ritual, pasi mjekët e këshilluan të qëndronte në rezidencë për të marrë veten pas kurimit për 4 ditë në spital nga bronkiti. Vitet e fundit shëndeti i tij është dobësuar shumë edhe për shkak të moshës. Megjithatë, ditët e fundit Papa ka qenë i pranishëm me të gjitha organizimet sipas agendës. Të njëjtën vizitoi një burg grash ku u puthi këmbët 12 të burgosurave në përkujtim të të njëjtit gjest të Jezu Krishtit, siç shkruhet në Bibel. Opozita në Kosovë akuzon kryeministrin Albin Kurti se ka dështuar në menaxhimin e sistemit të shëndetësisë, sipas saj situata në spitale është e mjerueshme. Shëndetësia është një tjetër fushë të cilën sipas opozitës në Kosovë, qeveria ka dështuar ta mirë menaxhojë. LDK, PDK dhe AK thonë se dështimet lidhen edhe me mungesën e investimeve kapitale dhe keqpërdorimin e burimeve financiare dhe njerëzore. Nuk ka strategji për shëndetësi, ka keqpërdorim dhe abuzime me borna, ka futje të duarve të grupeve kriminale farmaceutike të prokurohura nga kjo qeveri në listën esenciale të borrave dhe ka dëmtim të shëndetit publik. Gjendja në spitalet tona është e mjerueshme. Duke se kryeministri Kurti po jeton në një botë paralele. Në punë shëndetësisë ka mangësi të shumta, si në aspektin menaxherial, si në aspektin e punëzimit, si në aspektin e
Bjushpërisë punës. Por përkundër deklarimeve të opozitës, vetëvendosja në pushtet thotë se gjatë qeverisjes së Kurtit ka shtim të investimeve në këtë sektor për mirësim të infrastrukturës në klinika dhe rritje të pagave për mjekët. Një nga drejtuesit ushtarak të lartë të NATO-s, admirali holandez Rob Bauer, thotë se nuk ka asnjë tregues që Rusia do të sulmojë ndonjë vend të aleancës. Megjithatë, ai thekson se NATO duhet të jetë e përgatitur për çdo skenar. Pavarësisht frikës se konflikti armatosur në Ukrainë rrezikon të shkaktojë një luftë të tretë botërore, njëri nga drejtuesit më të lartë të NATO-s, admirali holandez Rob Bauer, jep mesazhe qetësuese. Nuk ka asnjë tregues që ndonjë vend i NATO-s do të sulmohet nga Rusia në një të ardhmë të afërt. Në një intervistë për një televizion rus me qendër në Amsterdam, të pavarur nga propaganda e Kremlinit, Bauer megjithatë u bën thirrje aleatëve të jenë të përgatitur. Ambicjet e Rusisë megjithatë janë më të mëdha se Ukraina, prandaj duhet përgatitemi më shumë për të mbrojtur vetveten se ç'kemi bërë të kaluarën. Për më tepër shohim që rusët poshtojnë prodhimin e armatimeve më tepër se ç'kishin parashikuar, në veçanti artilerinë e rëndë. Frika për një sulm nga Rusia është e madhe veçanërisht në vendet anëtare të NATO-s në Europën Lindore. Të premten kryeministri polak Donald Tusk tha se me luftën ruse në Ukrainë asnjë skenar nuk përjashtohet më dhe se Europa duhet të jetë e përgatitur për luftë me Rusinë. Zëvendës kryeministria Belinda Balluku ishte në Klos ku pa nga afër një investim në fushën e vreshtarisë. Balluku tha se shumë shpejt Shqipëria do të ketë një brand të saj në fushën e verës. Një grup fermerësh në sulç të Klosit janë bashkuar për të ngritur një sipërfaqe prej 4 hektarësh me vreshta për prodhim vere. Ky investim u pa nga afro këtë fundjavë nga zëvendës kryeministria Belinda Balluku, e cila e cilëson këtë një shembull. Unë jam Genti, jam drejtuesi i këti projekti, duke ditë se toka është burimi i parë. E prandaj kena mendu si kish katolike që të investoj në këtë sektor. Unë besoj që do kemi një brend të ri shqiptar të zhvilluar në kodrat e Klosit. Vreshtaria këtu me të vërtet është cilësore. Balluku tha se po mendohet që tunelet e ushtrisë për rreth zonës të kthehen në qilar për verën. Duke krijuar vendin nëpër tunele si vend dekantimi. Atëherë ne mund të fillojmë të mendojmë këtu dhe për zhvillimin e një agroturizmi apo e një restoranti. Në të tillë formë sipas Ballukut i jepet hobe dhe zhvillime të turizmit. Të njohura për vlerat arkitekturore dhe urbanistike, një pjesë e ndërtesave në rrugën tregtare të Durrësit ka nisur të rënohen, ndërsa urbanistët thonë se kjo nuk i shërben as pak promovimit të turizmit, ndaj kërkojnë ndërhyrje për restaurimin e tyre. Rruga tregtare në Durrës mbetet një pikë referimi për shekuj me investime të vazhdueshme në restaurimin e godinave. Me një gjatësi prej 340 metrash, rruga përmban vlera arkitektonike dhe urbanistike të ndryshme, nga periudha e antikitetit deri te ajo e shekullit të kaluar. Mbat vlera të periudhës së qytetërimit nga periudha antikitetit, periudha romane, njëkohësisht aset Venecijës, për njëkohësisht edhe periudhës muslimane për sundimit Osman. Me gjithse integrohet mirë në lajgjën Kalan, një sipërfaqje prej 9 hektarësh për urbanistin Artan Kacani, bashkia nuk ka treguar të njëjtin përkushtim për zhvillimin e zonës, ndryshe nga sektori privat. Investimet e bashkisë pas tërmetit nuk synojnë rimëkëmbjen dhe përkrahjen e banorëve, përkundrazi ato synojnë sprapsin e tyre, bastisin e tyre. Prania e ndërtesave të rënuara në të dy anët e rrugës tregtare nuk promovon turizmin si duhet. Problemet me pronën e braktisur kontribuojnë në këtë situatë. Ne do të ngelim gjithmonë viktimë të braktisjes, por njëkohësisht edhe të zhvillimeve abuzive të cilat shembin për gjithnjë një trashëgimi të vjetër dhe nuk shohim vijimsinë e kësaj. Kacani beson se një rregullore i qartë për planin e zhvillimit të qytetit mund të përmirësojë gjendjen dhe të sigurojë një të ardhme më të mirë për këtë zonë historike. Kanë gjallur interes të madh tek publiku dursak shfaqja në një shtrat plot me të huaj. Pas Durrësit, komedia angleze do të udhëtojë drejt Tiranës. E shkruar nga Dave Freeman dhe Mary Jean nga Adelina Muncha, është ngjitur në skenën e teatrit Aleksandër Mojsiu në Durrës, komedia angleze Një shtrat plot me të huaj. Një shfaqje argëtuese me plot të papritura dhe njerëz të panjohur që ngatërrojnë identitetet dhe tradhtojnë partnerët në një hotel. Se kemi dy shtretër topio në
është vepër komedi, por që ka karakteret e zakonshme brenda. Një grua angleze, por sa e brisht, aq ka dhe ato krizat e veta, po themi, normale martesore. Me një hotel dhe personazhe që ndryshe shfaqen dhe ndryshe janë, komedia përcjell mesazhe të forta dhe vjen më aktuale se kur. Është më e thjeshtë që ne të tregohemi ata që jemi në të vërtetë. Un kam personazhin e Heinzit, pronari i hotelit. Kam një dilemë nëse un jam drejtor apo drejtoresh. Jo vetëm aktrim, por dhe kërcime e këngë. Aktorët sollën për publikun një shfaqje që i kishte të gjitha. Pas Durrësit, shtrati plot me të huaj do të udhëtoj drejt kryeqytetit. Në orën 2 të mesnatës së sotme, Akrepa do të lëvizin 60 minuta para, rikthehet kështu ora verore, gjatë së cilës në mëngjes duhet të flemë më pak. Nga kjo e diele Pashkës Katolike, në mëngjes do të zgjohemi më shpejt. Kjo pasi akrepat e orës do të lëvizin 60 minuta para, duke shënuar kështu nisjen e orës verore. Ndryshimi ashtu si çdo të dielë të fundit të marsit do të ndodhë në orën 2 pas mesnatës, kur akrepat do të lëvizin dhe ora do të shënojë 3. Kompjuterat, telefonat dhe të gjithë pajisjet elektronike përditësohen automatikisht, ndërsa do të duhet të kujdesemi manualisht vetëm për orat analoge. Ndryshimi i orës bëhet me qëllim shfrytëzimin në maksimum të dritës natyrale, duke kursyer energji elektrike për 7 muaj me radhë, por edhe duke sjellë të mira dhe përmjedisjen me reduktim të ndjeshëm të shërimit të gazrave në atmosferë. Ora verore do të jetë në fuqi deri të dielën e fundit të muajit tetor, kur do të rikthehet ora diellore dhe kur akrepat do të lëvizin sërish 60 minuta pas. Ndryshimi i orës u prezantua në vitin 1916 gjatë luftës së parë botërore nga Gjermania dhe aleatët e saj në atë kohë, me qëllim që të kursenin përdorimin e qymyrit. Në Europë, Komisioni Evropian e hoqi detyrimin për vendet anëtare për të ndryshuar orën, duke përcaktuar që secili shtet ta vendos në mënyrë të pavarur nëse do ta ndryshojë apo jo. Ishte ky dhe informacioni i fundit për këtë edicion lajmesh. Bashkëmirupafshim.